Mirëmbrëma të dashur miq dhe ju falenderojmë përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj. Jemi shumë të kënaqur sepse nga informacionet që na kanë ardhur, interesimi për programin Enigma në këtë sezon të ri qëndron akoma më i madh. Numri gjithmonë më i madh i teleshikuesve na stimulon akoma më tej në punën tonë. Megjithatë, ju garantojmë se në vijim do të kemi surpriza akoma më të mëdha. Dhe tjetra është se sa më e madhe është pjesëmarrja juaj, aq më gjatë do të jetojë ky emision. Tani le të shohim se çfarë surprizash kemi për sonte. Kemi dëgjuar shpesh herë për alien, jashtëtokësor apo qenjet evoluara, por askush deri më sot nuk ka bërë një përmbledhje të fakteve që njeriu i thjeshtë mund të kuptojë apo të bëjë një analizë për t'ju afruar sa më shumë të vërtetës. Ajo që do t'ju servirim është një punë jashtëzakonisht e madhe, sepse kemi bërë kërkime të mira e mira shkrimeve antike dhe të sotme, duke i seleksionuar ato një nga një. Janë vetëm fakte që duke i vënë përballë studiuesve të sotëm dhe njëkohësisht përballë jush, me siguri do të lënë gjurmë të forta në të ardhmen tuaj. Do të ndryshojë një herë për gjithmonë mendimin për alienët. Ka disa muaj që një studius i teksteve antike ka hedhur një hipotezë që ka tundur mbar besimet fetare. Është fjala për teologun italian Mauro Billino. Ky emër tani ndoshta nuk u thot asgjë, por shumë shpejt do të jetë një uragan për mbar botën. Ndaj për këtë bëm çështë mundur që mund t'i merrni një intervistë tani, se më vonë ku i dihet. Ato që ka i thot janë rëngjetëse, sepse Mauro Billino pretendon se Zoti për të cilën flet Bibla mund të jetë një qënje e evoluar, pra një alien. Nuk diskutohet që këto teori kanë tundur Vatikanin dhe mbar botën, por a janë të vërteta dhe gjitha këto? Pasi ta keni dëgjuar, ju lutemi të na bëni të ditur opinionin tuaj. Kjo është intervista ekskluzive që ai bëri për programin Enigma. Mendoni se ka prani të qenieve jashtëtokësore në tokë? A e dini se nëse do të bënim një sondazh, pjesa dërmuese e njerëzve nuk besojnë? Por ka me mira njerëz që të shmojnë ekzistencën e alienëve. Mendoni se të gjithë ta kanë lajtitur? Por ne, si gjithmonë, duam të vëmë në evidencë studimet shkencore, ndaj dhe jemi në kërkim të fakteve. Dhe këto gjurmë që Enigma gjeti janë shumë pikante. Enigma vazhdojnë. Ekzistojnë UFO-t? Mendoni se atje, sipër, në hapësirën e pafund, mund të gjenden forma zhvillimi të ndryshme nga ato që njohim? Si thoni, ka apo jo fakte të këtyre fenomeneve? Në Shqipëri, ka dëshmi të këtyre objekteve të pa identifikuara? Sipas kërkimeve që bëm, zbuluam shumë gjëra që duke filluar që sot, do të ndryshojnë përgjithmonë atë që ka dini në lidhje me to. Kemi dëgjuar shumë thashe theme, njëkohësisht dëshmit kanë qenë gjithmonë të diskutueshme, ndaj në këto kërkime, seleksionuam pikërisht fakte dhe jo hipoteza. Fakte të rëndësishme që kam të bëjnë me të ardhmen tonë. Fakte që nuk diskutohet të trondisin, sepse thënë me bazat të forta, ato tundin themelet e njohurive që kemi, por me ato që do të shihni sonte, bota që njihni nuk do t'jetë më e njëjtë. Kjo është Enigma në kërkim të fakteve të alienëve.
Shqiptar, po bëjmë një udhëtim në të kaluarën. Kemi mbledhur fakte, dëshmi të objekteve të pa identifikuara që sundojnë qiellin dhe ndoshta edhe njeriu. Por njeriu është shumë skeptik ndaj tyre dhe ai nuk di nëse të besojë apo jo. Por puna jonë e madhe, duke ju afruar më shumë shkencës përkundrejt hipotezave, na bëri të mbledhim ato që konsiderohen dëshmi të vërteta. Politikanë, shkencëtarë dhe nënpunës të shërbimeve sekrete kanë patur kontakte me identitete super të zhvilluara. Pra në të gjithë botën, përmbledhur këtu edhe Shqipërinë, gjejmë gjurmë të rëndësishme që kanë qenë gjithmonë në hundën tonë, por duke mos u kushtuar shumë rëndësi ato që kanë kaluar pa u kuptuar. Ndaj nxorëm edhe një herë nga aty ku ishin, dhe duke i shtrirë në tabelën e madhe që është jeta, krijuam pazellin tonë që çuditërisht na çoi në një përfundim të mërzitshëm të jetës. Por le të fillojmë radhë nga lashtësia. Libri i Enokut është cilësuar si shkrimi më i lashtë dhe më i çuditshëm i të gjitha kohërave. Ka patur shumë diskutime për të. Dhe për këtë ky libër nuk u pranua të futej në Bibël, edhe pse Enok ishte një profet. Sipas kalkulimeve, kemi të bëjmë rreth 9000 vite më parë. Ai e tregon jashtëzakonisht qartë rrugën që bëri në bordin e një anije kozmike aliene. Ai i quan te këtë qenie Zota. Enok shkruan: Zoti më foli me anë të mendjes, më tha të shkoja me të. Mëgjesdisi gjithandej mbi dhe, nga qielli pas tokën ku kisha lindur. Po fluturoja si një zog bashkë me të, mbi një karro që lëshonte tym dhe flak. Kalova 7 qiej. Zoti më tregonte lëvizjet e tokës dhe të qiellit, të hyjeve dhe të hënës. Pastaj më çoi në vendin e vet atje lart në parajsë. Pasi më tregoi çdo gjë, më tha që të shkruaja të tëra ato që më tha, e të thosha të gjitha ato çka pash. Pastaj Zoti më zbriti në tokë. Në papirusin e lashtë egjiptian me emrin Papirus Tulli, gjenden të pikturuara disa objekte misterioze në qiell. Protagonisti është vetë faraoni Tutmosis i III. Vjetërsia e papirusit është 3600 vite e lashtë. Nga një studim i profesorit Solas Boncompagni, rezulton se në një nga skenat e krijuara në librin e të vdekurve, mund të shihen shumë qartë tre disje fluturues në formë të rrumbullakëve. Bëhet fjalë rreth 3300 vite më parë. Në vitin 329 para erës sonë, ushtria e Aleksandrit të Madh u sulmua nga dy muroja të argjënta që fluturonin mbi ta. Ato u shfaqën në befasi në momentin kur ushtria po kalonte lumin Njaksartes, sot Sirdaria në Azin Qendrore. Tito Livio në vitin 57 para erës sonë, në librin e tij Historia e Romës, shpjegon në detaj disa objekte të çuditshme në formë buroje, por shumë herë më të mëdhenj, që fluturonin nëpër qytetin e Romës. Rreth viteve 50 para erës sonë, Ciceroni në librin e tij De Divinatione, pra divinët, në kapitullin 43, shkruan: Natën diellin filloi të shkëlqente. Disa zhurma filluan të gjimonin fort në qiell, duke i sikur qielli do të shpërthente, dhe sfera manitës e u shfaqën duke fluturuar me shpejtësi maramendëse mbi Romë. Shkrimtari francez me Z, Carco Pino, tregon se në muajin korrik të vitit 44 para erës sonë, menjëherë mbas vrasjes së Cezarit, për 7 ditë rresht para perëndimit të diellit, mbi Romë kalonin UFO me ndriçim të fortë, duke fluturuar nga jugu në veri. Giuseppe Flavio tregonte se në fillim të erës sonë, në vitin 67, përgjohej mbrapaderës së këtyre qenieve të quajtur Elohim, që përveç të tjerave tha: Tani duhet të ikim. Pastaj u dëgjua një zhurmë e madhe. Kështu doli më njëherë në obor. Kishte me mira dëshmitarë që pan qindra karrë fluturuese që fluturuan drejt qiellit. Në atë kohë thuhej se vitë më parë ishin Elohimët që përgatitën Jezusin, duke e bërë të besonte se këta ishin zotët e vërtetë. Në fakt Jezusi besoi deri në fund, sepse kishte besim që ata në një mënyrë apo në tjetrën do ta shpëtonin. Në Biblën greke shkruhet se Elohimët e thithën Jezusin nga lart, pra nga qielli. Mos vale kanë fjalën për abducions. Shkrimet e detit të vdekur janë të shekullit të parë para erës sonë. Aty flitet për qenie që vinin nga qielli, të cilës zbritën në tokë dhe ata morën njerëz nga toka për t'i çuar në qiell. Në kohën e Carlo Magnus, në viteve 800 pas Krishtit, citohen disa evente që kuptohet qartë se çfarë janë. Mbi të gjitha aty shkruhet: Karrot fluturuese morën banorët e zonës me vete për t'u treguar atyre jetën e qenieve në qiell. Në të gjithë botën bëhen kërkime të qenieve të evoluara, edhe pse gjurmë të rëndësishme pra i gjejmë kudo, që nga lashtësia dhe akoma sot. Kërkimet tona kanë për bazë për t'i dhënë vetes një sens të ekzistencës sonë. Çdo kush nga ne ka etje për dituri, ka nevojë të njohë ADN-n e tij, apo për të kuptuar nëse vim nga majmuni, nga Adami dhe Eva, të krijuar nga zotat, apo ndoshta nga alienët. Por kësaj pyetje ne duam të japim një përgjigje të saktë, duke zbërthyer më në fund enigmat që flenë që nga krijimi ynë.
Gjurma më e vjetër njerëzore të gjitha kohërave është gjetur në qershor të vitit 1968 nga William Meister në Antelope Springs të Shteteve të Bashkuara. Bëhet fjalë për gjurmët e një këpuce që e kemi trajtuar në një nga emisionet tona. Ajo është e lashtë 500 milion vite. Po, e dëgjuat mirë, gjurmë këpuce 500 milion vjeçare. Tashmë është e konfirmuar se kemi të bëjmë me një gjurmë të dy këpuceve me gjatësi rreth 26 cm, sepse në studimet e fundit kanë vërtetuar peshën dhe lëvizjen që bën njeriu kur ecën, forcën që ka ushtruar taka e mbrapshme e të tjera. Një nga studiuesit tha se pak sekonda para vdekjes, për arsye të pashpjegueshme, ai që ka veshur këpucët ishte duke shtypur me këmbë një trilobite, një tip insekti që jetoi në tokë rreth 600 milion deri në 200 milion vite më parë. Në vitin 1885, në Austri, nga një mineral doli një kub shumë i çuditshëm. Objekti kur u analizua rezultoi i përbërë nga hekur dhe karbon, dhe një përzierje fantastike nikeli. Por kjo objekt artefakt është i erës së Kenozoikut, pra nga 70 deri në 12 milion vite më parë. Atëherë ose kemi të bëjmë me një cikël njerëzimi që zhduket dhe ripërtërihet pafund, ose këto gjurmë janë jashtëkohësore, apo jo? Por le të vazhdojmë të flasim gjithmonë për fakte. Besoni në diçka të mbi natyrshme? Unë nga formimi im e marrë gjithë jetën me shkencë eksakte, kemi, fizikë, kam qenë në ushtarak. Kështu që në qenje të mbi natyrshme, në fenomenet mbi natyrshme, dhe nuk besoj shumë. Besoj në atë që preken e shikoj dhe që perceptojnë shqisat e mija. Me gjitha ta. Kur themi në të mbi natyrshme, mëndje e njeriut, arsye e njeriut është një gjë shumë e madhe, një arritje e madhe e natyrës, e materjes që një vetë vete, në shtriumfi materjes, logika, mëndje e njeriut, mençuri e ti, po kjo nuk do të thotë që është kulmi në gjithësi, mund të ketë, si thua, që janë me mira galaktika që rrotullohen, ca ikin me shpejtësi, largohen, ca afrohen. Nuk përjashtohet që dhe atje materia të ketë forma organizimit të tilla që të njohim vetë veten, që të din të komunikojnë edhe të kenë qëllime, si thua, ndryshe nga ajo materia, nga substanca e vdekur. Kështu që me dyshime kam, aqë më tepër, si thua, që kur arri në mosh kalon, shumë gjera që i ke pasu kategorike, jo, fillon edhe të lindë dhe krimi i dyshimit. Sepse ky krimi i dyshimit u ka lindur edhe të mëdha të njerëzimit. Sa kanë qenë të ri, kanë rrahur gjoksin, kanë thënë jo, kështu, jo, ashtu. Pastaj kur kanë qenë në shtratin e vdekjes, disa kanë thënë bini dhe priftin. Okej, jeni shumë racional, si dinis që jeni. Por doja të përqendrohesh edhe njëherë tek materia, në atë organizimin e materjes. Kam, gjithnjëm ke bërë pyetje, do me thëmë të vështira se, me këto punë merren filozofat, me gjithatë, me çka di, unë mund të them këtu, do me thëmë si qemi, në të takim të shkurtër, për mendimin tim, truri njeriu është arritja më e lartë, forma më e lartë, arritja më e lartë e materjes në zhvillim. Për mendimin tim është pikërisht ajo fazë kur materia fillon edhe një vetë vete, është triumfi i saj. Fillon edhe një vetë vete, këtu në tokë, mund që inteligenca njerëzore të përhapet pasaj dhe në planetet tjera, edhe drejtë kësaj shkojmë, dhe me thë njerëzit kanë filluar të shikojnë ku të ikin më tutje, në qyje të shkojnë, në që planeta, në që galaktika. Gjithnjë pa përjashtuar që nuk është, ose kjo formë më e lartë e zhvillimit intelektual që ka arritur në tokë, ndoshta s'është e vetmja, sepse kosmos si gjithësia është e pafund. Dhe atje mund të jenë zhvilluar format të tjera, jo si në tokë, po format të një inteligjence tjetër. Ama që dhe ajo është inteligjence, është
në që forma më të larta se të neve, apo më të ulta, këtë nuk e dim. Dihë disa UFO rëtullohen, rëtullnesh, që janë ata, ana studiojnë, a dojë studiojnë, kjo është mister për mu. Mauro Bilino është përkthyesi i Biblës që mbani në shtëpitë tuaja. Ai punoi për 12 vjet, duke mbledhur të gjitha tekstet e vjetra të gjuhëve, që nga Bibla slave, ebraike, nga ajo grekja deri tek ajo e sumerëve. Të gjitha këto u analizuan me shumë kujdes, duke përdorur kodin mazorik të Leningradit, derisa arriti në një konkluzion gjethës që do t'ua tregoj më vonë nga vetë personazhi. A i tregon se prifti i Corrado Baldicci, që vite më parë ishte ngarkuar nga Vatikani për të studiuar dhe kërkuar nëse ka me të vërtet jetë te i planetit ton, la një intervist tronditse në televizionin Rai, duke thënë se UFO-t ekzistojnë dhe Bibla i njihte që mira vite më parë. O chiesa o non chiesa, ormai non si può più negare che esistano degli UFO. Salmo 23, primo versetto, e questa è esplicita, del Signore è la terra e quanto contiene l'universo e i suoi abitanti. Questa è l'unica frase nella Bibbia e nell'Antico Testamento dove si parla espressamente di altri abitanti. E anzi, le dirò che la parola universo nell'Antico e Nuovo Testamento c'è 66 volte. Balducci ishte drejtori departamenti të RIV, në gjuhën latine, Ares Inesplicate Volantes, pra gjëra fluturuese, të pa identifikuara. Mendoni se do të ngrihej një departament kaq i rëndësishëm, vetëm e vetëm për të kontrolluar nëse ka disqe fluturues? Në të vërtet, edhe vetë Vatikani konfirmoi prezencën e alienëve. Por le të rikthehemi një hap prapa. Në Bibël gjejmë plot fjalë që vërtetojnë prezencën e alienëve, si për shembull, fjalë të shkruara si Navis Sideralis, Aerea Navis, që do të thotë anije kozmike, Aerius Viator, astronaut. Sipas Bilinos, Zoti, i quajtur Elohim apo Javeh, nuk ishte gjë tjetër veç një qenie e evoluar. Në fakt ai thotë se në Bibël tregohet qartë dhe shkruhet se ata provuan të krijonin njeriu disa herë, duke e përzier me ADN-n e tyre, por nuk po arrinin ta krijonin siç duhet. Aty shkruhet se disa lindën me qime, të tjerë pa gjenitale, të tjerë akoma me probleme eshtrash, nuk mund të ecnin, apo s'kishin gojë, ose gra që nuk lindnin, por më në fund, arritën të krijonin Adamin me Evën. Këto eksperimente u kryen në kopshtin e Edenit. Në hebraisht, Gan Eden, që do të thotë vendi rrethuar dhe i mbrojtur. Por të vërtetuar këtë tezë, le të shohim në Biblën e Sumerëve. Tham fakte apo jo? Sumerët e quanin Edenin Kar Shag dhe e përkthehet në të njëjtën mënyrë pra vendi rrethuar dhe i mbrojtur. Në gjuhën iraniane dhe në tekstet e tyre antike, ata e quanin Pairi Daesa, që do të thot eksaktësisht vendi rrethuar dhe i mbrojtur. Mandej, kjo fjalë u vodh nga greqishtja e lashtë e transformuar në Paradeisos, dhe erdhi deri tek ne sot, që do të thot parajs. Por askush nuk di eksaktësisht se ku ishte ky vend i rrethuar dhe i mbrojtur. Dikush thot në Balbek, dikush tjetër në Ballkan. Kur dëbuan nga kopshti Evën dhe Adamin, këto qenie të quajtura Elohim krijuan një hyrje të vetme në Eden. Kështu që asnjë human nuk mund të futej brenda pa lejen e tyre.
Noe, si pas Biblës, ishte 90% i bardh, e eksaktësisht si Elohimët. Por si ishte mundur, kur në Mesopotami, në atë kohë, ishin të gjithë mulat, ashtu si kurse edhe sot. Në fakt në Bibël thuhet se ai sapo kishte lindur, dhe kur jati e pa, ju shpre ati të vetë se nuk mund të ishte djali i ti, sepse nuk ishte vetëm i bardh, por bukuria e ti shkëlqente. Po ta lexosh mirë Biblën, kuptohet qartë kur shkruan se, kur Adami me Evën tashmë ishin dëbuar nga Edeni, bijtë e tyre kryen marrëdhënie me popullin normal. Mos ndoshta vallë pikërisht atëre filloi përzierja e racave? Në ato kohë, Enoku shkruan të shumë qartë në librin e ti që këta nuk mund të ishin zot, por qënje me mish. Si pas Enokut, Elohimët ishin 200 dhe ishin ata që kryen marrëdhënie me gratë e njerëzve. Mauro Bilino thot se profeti Enok nuk ishte gjë tjetër veç një ndërmjetës mes Elohimëve dhe njerëzve. Në fakt në Bibël thuhet se ai ecte krah për krah me Zotin, pra me Elohimin. Në librin e tij, pra Enoku, tregoi me shumë saktësi fluturimin që bëri me një disk fluturues, karo fluturuese, siç e quante ai, ku Elohimët e morën me vete, duke e çuar atje sipër ku banonin ata. Aty shkruhet se e shoqëroi Gibori, pra Gever, të cilin në Bibël e njohim si bodyguardi i Zotit El. Por Gabriel gjendet edhe në shkrimet sumere, që për ta ishte grua dhe ishte lajmëtari këtyre qenjeve, Elohim. Por këtu ka një përputhje shumë të çuditshme. Nëse keni djeni për qenjet e evoluara, thuhet se ato janë edhe burrë dhe grua në të njëjtin trup, pra biseks ose androgen, dhe kjo është prova që tregon se ishin alien. Zakaria Sitchin shkruan se Elohimët kishin zbarkuar në tokë për të marrë minerale të rëndësishme, por në një moment, ata u rebeluan mes tyre, sepse punonin ata më të vegjlit në grad, dhe kështu u vendos që të krijonin punonjës. Kapoja i grevistëve tha, ja, kemi i git, këta majmunët e fort. Bëj fjalë për ne. Pra, thënia e famshme e Zotit. Leti bëjmë të ngjashëm me ne, që shkruhet në Bibël, nuk është gjë tjetër veç një përzierje e ADN-së së tyre, me ne. Njësoj si Delia Adoli, e krijuar nga ne në laborator. Por edhe ne na u deshën 200 apo 300 dele për të bërë prova, ku të gjitha këto u sakrifikuan për të nxjerrë dollin që njohim. Dhe ndoshta ja pse nuk gjendet hallka që mungon e racës njerëzore, sepse thjesht nuk ekziston. Dhe kjo shpjegon edhe faktin që në Bibël shkruhet se këta dollit e atërshëm, pra njerëzit që sapo kishin dalë nga eksperimenti, duke qenë në një farë mënyrë fëmijë të tyre dhe duke patur një kontroll të vazhdueshëm, jetonin me të vërtetë edhe 700 apo 900 vite. Metusalemi jetoi 999 vite, sepse Elohimët modifikuan ADN-n e tij në mënyrë të vazhdueshme. Por është për t'u theksuar se Elohimët kanë jetuar edhe në Shqipëri. Në këto vise, atëherë ne i quanim Elim. Po, ishte viti 1963, ne mësuesit shkonim për informacionin brigada bisore. Kooperativisti e pronati punonin të hapin toka të reja. Te kisha në lindjet e pronatit, te kisha, kështu që të vëmeti. Po? Aty duke punuar, hapin qelisëm, gjetën një qypë të mafë, qypë shumë të mafë. Bosh ishte i kalbë. Gjetën një kosis edhe shumë objekte të lashtësis, janë që anë të moneda, ku aja kishte varre, varre të lashtë edhe me disë tyre ishte një varri madhë. Sa metra? Ishte mbi 3 metra. Mbi 3 metra? Po, mbi 3 metra ishte. Edhe me gjymtyrë të mëdha. A, që që skelet u gjetën? Skelet u gjetën. Skelet i këmbët? Këmbët, po, këmbët, dua. Ishte edhe koka goxha. E madhë ishte koka. Në krasi me një kokë që është tani. Tani, një nga ato gratë
Qësh kjo jelim këtu që është tre këtu? Si i shuanim? Jelim, jelim. Jelim? Jelim, këshirë të kemi ne, në vëndjë të shemi jelim, kupton? Po, së kemi ka kjo jelim? Po ja, ne kemi si është fjallë dialektore, da, në pravonat, jelim, elimet, da. Elimet? Elimet. Këtë janë në ta njëzit, një rralë, të dikut të lasisë. Ka edhe diçka tjetër. Bilino tregon që në Bibël shkruhet qartë se mbas një kohë edhe Elohimët vdisnin. Në një paragraf shkruan: "Edhe ju Elohimët vdisni ashtu sikur se Adamët." Pra është një nënvizim shumë i rëndësishëm, që tregon se nuk kemi të bëjmë vetëm me një Adam, por me shumë, dhe njëkohësisht as me një Zot, por me një qenie më të zhvilluar nga njeriu. Në fakt gjejmë qindra drithije ku flitet për Elohimët dhe ku flitet për Zotin. Nuk diskutohet që ekziston një Zot. Por Elohim apo Jave nuk janë gjë tjetër veç sa alien. Nëse të tëra këto teori janë të vërteta, atëherë kjo shpjegon atë që thonë edhe gjenetistët, që sipas një studimi 10 vjeçar kanë nxjerrë si konkluzion se gjithë njerëzimi lindi nga një grua e vetme, që në gjuhën shkencore e quajnë Eva mitokondriale. Por le të ndalemi këtu një sekond, sepse kjo pikë është shumë e rëndësishme. Mitokondrat që kanë njerëzit janë të një rëndësie shumë të madhe, sepse pa ato vdesim menjëherë. Ndoshta edhe brenda 2 apo 3 minutave. Janë pikërisht mitokondrët që marrin frymën për ne. Pra këto mitokondre prodhojnë një molekulë që quhet ATP. ATP-ja është procesi që prodhon biorrymat e qelizave tona. Pra prodhon energji të pastër me anë të ciklit Krebs, duke i dhënë kështu jetë qelizave, pra ne. Sipas gjenetistëve të kohëve të fundit, ATP-ja del se është një lloj bakterie modifikuar që nuk dihet nga kush. Kjo pikë është shumë e rëndësishme për atë që po flasim sonte, sepse gjenetistët thonë se mitokondret janë modifikuar rreth 2500 apo 300.000 vite më parë. Por ka edhe një gjë tjetër. Mitokondret, duke qenë shumë të mëdhenj se spermatozoitët, ato nuk mund të përsiten nga mashkulli në femër, por vetëm me anë të vezës femërore. Po atëre, si lindi Adami nëse përsilet nga femra? Pra sipas kërkimeve tona, dhe këtu po flasim për fakte, delse ose para Adamit ka lindur Eva, ose Adami u krijuan në laborator, sepse nuk ka asnjë zgjidhje tjetër. Dhe ky fakt përputhet eksaktësisht me gjenetistët. Nuk diskutohet që historia e botës është shumë e koklavitur, por duke bërë një studim të detajuar shkencor dhe me fakte, zbulohen shumë enigma që ndoshta do të ndryshojnë rrënjët e historisë që njohim. Spekola Vatikana është observatori astronomik i Vatikanit në botë. Drejtori i kërkimeve të këtij departamenti, prifti Jose Gabriel Funes, dha një lajm, pra duke thënë: "Duhet të përgatitemi për kontaktin me vëllezërit tanë që vijnë nga botë të tjera." Ngjason si një meze para sa ata të vinë apo jo. Prisni, kemi edhe fakte të tjera. Në kapitullin e 26 të Jovanit, thuhet se ky Elohim i quajtur Jave, kur vinte, mbulonte kesen për afronin e tij, me një tyl që e bënte atë të padukshëm. Mosvalle kishte fjalën për këtë. Në vitin 2011, një shkenstar japonez krijoi diçka që maniti mbar botën, kapotën e padukshme. Thuhet se kjo është fjala e fundit e shkencës. Është një mënyrë e thyerjes së shikimit viziv në mënyrë të lakuar. Pra objektin që gjendet mbrapa një objekti tjetër, mund ta shohësh nëpërmjet disa mikropaneleve të përbëra me telekamera të vogla. Për ata që nuk e kuptojnë, është pak a shumë një gjë e tillë me pasqyra që reflekton imazhet mbrapa objektit, sikur të deportosh trupin e njeriu apo të objektit me shikim. Por le të kthehemi tek Bilino. Duke analizuar fjalët e Biblës, thot ai, askush nuk flet për një krijim, sepse fjalët që kanë përkthyer janë krejt ndryshe. Për shembull, anët e larta të tokës pra ishin plot jeshillëk, dhe ana poshtë plot me jetë, pra kapelet e poleve me oksigjen. Me sa duket ishte planeti perfekt për atë çka atyre u duaj. Ndaj fjala bara do të thot ardhje dhe jo krijim, pra ardhja e këtyre Elohimëve. Tjetra është se Mauro shpjegon që në Testamentin e Vjetër koncepti shpirt nuk ekziston. Pra fjala rua e përkthyer gabimisht është diçka që ishte rreth Elohimëve dhe që ata e përdornin për t'i dhënë urdhër. Ashtu si shkruhet, ishte diçka që ata hipnin mbi të dhe kjo rua u përgjigje Elohimëve, pra nga urdhrat që ata i jepnin. Fjala rua vjen nga gjuha sumere arkadiane, që do të thotë diçka që rrin mbi ujë. Dhe është e çuditshme sepse kjo gjendet gjithandej në hieroglifet sumerike. Dhe është pikërisht një objekt që rimbi ujë.
Il programma si intitola Enigma. Sei benvenuto per il popolo dell'Albania, Mauro Biglino dall'Italia, anzi precisamente da Torino. Ci dica gentilmente due parole per quanto riguarda dei o alieni. Allora, intanto vabbè, ringrazio io voi per avermi invitato, naturalmente, è un onore per me essere qui. E beh, volevo dire che sì, per rispondere alla domanda, in realtà le traduzioni che io faccio della Bibbia da tantissimi anni, le traduzioni che faccio dall'ebraico e che ho fatto professionalmente per importanti case editrici, mi hanno portato a capire o a intuire che la Bibbia non parla di Dio, ma la Bibbia parla di altri individui, di individui che sono arrivati qui, che la Bibbia conosce come Elohim e che sono individui in carne ed ossa, sono arrivati sulla Terra, si sono spartiti il pianeta Terra, questo lo dice il libro del Deuteronomio nel capitolo 32, e ognuno si è preso, come dire, un territorio e su quel territorio ciascuno di questi Elohim si è comportato come un normale colonizzatore o governatore. La Bibbia ci parla di quello degli Elohim che noi conosciamo con il nome di Yahweh e che è quello che poi la teologia ha fatto diventare, come dire, il Dio spirituale, il Dio trascendente, il Dio creatore dei cieli e della terra. Ecco, ma la Bibbia non parla di Dio, parla di questo Yahweh che è uno degli Elohim. Pra Bibla, ashtu si që njohim ne, si pas profesorit Mauro Biglino, nuk është gjë tjetër veç se një përmledhje e fakteve që kanë ndodhur në momentin kur këto qënje me mish, shumë të evoluara nga ne, kanë zbarkuar në tokë. Si pas teksteve antike, Biglino shkruan se alienët, mbasi i zbarkuan në planetin tonë, për arsye që nuk dijen për momentin, ndanë ruzullin toksor mes tyre. Nuk dihet me saktësi se sa qënje zbritën, por ashtu si që thot Biglino, komandantët e tyre më të mëdhenjë, duhet të kenë qënë 12. Nuk diskutohet që këto teza kanë tundur gjithë opinionin publik, por kanë tundur edhe besimet fetare, aq më tepër, Vatikanin. Si pas studiuesit Mauro Biglino, të gjitha këto evenimente e shkruen në Bibël edhe nuk ka nevoj të interpretohen, sepse këto janë shkruar shumë pastër. Kjo teori përputhet me atë të Zakaria Sitsit të disa viteve më parë, ku thoshte se njeriu është modifikuar nga disa qenjet evoluara, edhe pse atë askush nuk e besoi. Tani Mauro Biglino, një studiues i teksteve antike dhe i përkthyes i zyrtar i Biblës, vërteton këtë hipotezë. Por thënë nga një njeri afirmuar si Biglino, është shumë e rëndësishme, sepse shumë shpejt kjo hipotezë do të transformohet në tornado. Pra ekzistenca e alienëve, qenë ka shkruar edhe në për librat fetar. Po si ishte mundur? Kush ishin këto qenie? A dhe kur zbarkuan në tokë? Di che anni si parla che questi sono sbarcati, diciamo così, sulla Terra? Dunque, la Bibbia di questo purtroppo non ci parla, perché la Bibbia ci racconta del rapporto tra quell'individuo, appunto Yahweh, e quel popolo. E diciamo che gli eventi, soprattutto per quanto riguarda ad esempio la formazione di Adamo ed Eva, che non sono i progenitori dell'umanità, ma sono i capostipiti di una stirpe particolare, beh, quelli lì possiamo collocare intorno al 4500 avanti Cristo. Però la Bibbia fa capire che questi sono arrivati molto prima e che però purtroppo non ci dà possibilità di definire delle date, però sono arrivati molto prima e hanno compiuto su questo pianeta una serie di gesti, quindi insomma hanno fatto delle opere attraverso le quali loro hanno scelto un territorio e lo hanno reso per loro abitabile e vivibile, dopodiché hanno fatto tutto ciò che poi la Bibbia ci racconta. Duke qenë jo vetëm përkthyes, por edhe ekspert i teksteve antike dhe atyre fetare, Mauro Biglino
punoi për më shumë se 12 vjet në shtëpinë botuese San Paolo. Është shtypshkronja më e rëndësishme e shtetit të Vatikanit në Itali. Aty ai kishte përkthyer edhe shumë libra të tjerë nga gjuhë të ndryshme, si për shembull nga greqishtja e vjetër, nga slavishtja dhe nga ebrahishtja, të përkthyera në gjuhën italiane. Por duke marrë për bazë ato çka kishte lexuar dhe zbuluar, edhe vet Mauro nuk e besonte këtë, që ata zota që flitet në tekstet fetare të mund të ishin alien, atë zot dhe atë besim fetar me të cilin ai ishte rritur. Ndaj ai i rifilloi të studioj dhe të ristudioj në detaje të gjitha tekstet për të qenë më së qartë për atë që kishte zbuluar, dhe kështu i mblodhi të tëra të dhënat, duke përpiluar librin e tij të parë me titull Libri që do të ndryshojë përgjithmonë idetë tuaja për Biblën. Por mbasi Mauro publikoi librin e parë në maj të vitit 2010, shteti i Vatikanit e shkarkoi atë nga kjo detyrë, duke e sulmuar dhe rënd në ato çka ka shkruar. Per quanto sono informato, lei ha lavorato su un'edizione, se non erro, del Vaticano per diversi anni, è vero? Sì, per la precisione io ho tradotto per molti anni per conto delle Edizioni San Paolo, che è una, forse la casa editrice cattolica più importante che c'è in Italia. Per loro ho tradotto 19 libri dell'Antico Testamento, direttamente dall'ebraico, della Bibbia Stuttgartensia, si chiama così, che è la versione a stampa del codice masoretico di Leningrado. Loro hanno pubblicato 17 libri da me tradotti letteralmente dall'ebraico dei masoreti. Poi 3 anni fa io ho cominciato a pubblicare i miei saggi, cioè sono questi libri nei quali racconto ciò che veramente mi pare di leggere. Beh, in quel momento lì il rapporto di lavoro si è interrotto immediatamente, ma insomma lo sapevo, non poteva essere diversamente. Por nuk mbaron me kaq. Këtë personazh nuk po e sulmojnë vetëm fetarët, gazetarët dhe politikanët, por edhe integralistët e feve të ndryshme, sepse ashtu siç duket, ka hapur probleme të mëdha në mbar opinionin publik. Në fakt jemi të informuar se atë e kanë kërcënuar në shumë forma, dhe kohët e fundit edhe me vdekje. Por është e çuditshme se si Mauro këtë pikë e kalon si bando një gjë të keqe. Duket sikur i ka dhënë një detyrë vetes, sikur me mendjen e tij të thotë: tani i hodha këtë hipotezë dhe do t'i qëndroj asaj deri në fund. Pra duket si një mision. Një mision i një njeriu jo vetëm të zgjuar, por edhe të fortë. Mi pare anche che ci sono state anche delle problematiche per quanto riguarda, insomma, delle minacce che ho sentito, ho letto, non so se si può dire o meno, da... Sì, si può dire, ci sono state, ma diciamo sì, in un'estate mi era stato scritto che probabilmente non sarei arrivato alla fine dell'anno, ma insomma, non è, voglio dire, fa parte del gioco, non è che abbia dato grosso peso a queste cose. Diciamo che ovviamente gli attacchi sono continui e li capisco anche, arrivano da parte, insomma, di certo integralismo religioso, e, insomma, però ripeto, fanno parte del gioco, quindi io vado avanti tranquillamente, anche se molto spesso invece di attaccare il mio lavoro, come dire, cercano di denigrare e demolire proprio la mia persona, e però ripeto, va bene, pazienza, insomma, me ne faccio una ragione e continuo ad andare avanti così, insomma, non è un problema. Tashmë Mauro po ecën përpara dhe duket sikur pas kërkashtuar shumë interesin e atyre që ndoshta e mendonin ashtu si edhe ai, ose njerëz që duan të besojnë në diçka tjetër, apo të tjerë akoma që ndoshta nuk kanë besuar kurrë. E vërteta është se Bilino shkon gjithandej duke bërë mitingje, dhe jo vetëm në Itali, por edhe në përbot. Nuk e dim, por kjo na tingëllon pak e çuditshme, sepse nëse mbani mend, në një nga edicionet e kaluara të emisionit Enigma,
kemi folur për disa dosje sekrete të Amerikanve dhe të Rusve që vitin e kaluar thanë se do t'i hapnin duke i bërë deklarata marrë njerëzimit dhe duke të treguar se UFO-t ekzistojnë me të vërtet. Megjithatë, shumë njerëz e ndjekin atë kudo që shkon, dhe është e çuditshme sepse shumë nga këta janë edhe hebrejnë që si pas Maurus i dinin të gjitha këto, por thjesht nuk mund t'i thoshin për arsyet forta politico-shoqërore. So che è molto impegnato in questo periodo perché fa convention in quasi tutta l'Italia e forse anche all'estero per quanto sappia e volevo sapere come lo ha preso il popolo questo mistero o meglio questa affermazione, ecco. Sì, diciamo che ci sono state reazioni di ogni tipo. Cioè ci sono persone, come dire, che trovano conferme a cose che già pensavano, ci sono studiosi che sono totalmente, pienamente d'accordo con me e poi ci sono ovviamente invece i rappresentanti, diciamo, delle posizioni più integraliste, sia per quanto riguarda i cristiani in genere, sia i cattolici che i protestanti, sia per quanto riguarda certe posizioni integraliste del mondo ebraico, che ovviamente non concordano con me, perché non possono concordare, li capisco, se loro partono da una visione teologica, quindi per loro nella Bibbia per forza ci deve essere Dio, questo non può essere negato, e quindi insomma le reazioni sono veramente di ogni tipo, come è naturale che capiti quando ovviamente si toccano temi così sensibili, però ripeto, anche questo fa parte del gioco. La cosa più curiosa è che le conferme, come dire, alle affermazioni che io ho fatto più inaccettabili, che sono quelle relative agli angeli, relative ai cherubini, relative a Satana, eccetera, mi sono arrivate proprio da dei forum ebraici, uno dei quali è nato proprio contro di me, cioè è nato proprio per demolire il mio lavoro, però in realtà tutta una serie di cose loro scrivono, perché hanno dovuto scriverlo e non possono essere diversamente, che loro quelle cose che io dico le sanno da sempre. E lo sanno da sempre anche attraverso il Talmud, cioè attraverso la loro letteratura, diciamo, extrabiblica. Io sono molto contento di leggere queste cose e quindi ovviamente vado avanti serenamente nel continuare a raccontare ciò che leggo nella Bibbia ebraica. Pra sipas studiuesit Mauro Bilino, për prezencën e qenieve të evoluara, nuk kanë qenë. Pra sipas studiuesit Mauro Bilino, për prezencën e qenieve të evoluara, kanë qenë gjithmonë në dieni të gjitha shërbimet sekrete të gjitha shteteve. Biles thuhet se Vatikani mund të ketë patur edhe kontakt direkt me ta. Në fakt, prifti Gabriel, që është kryetari jezuitëve, në një konferencë, pohoi se alienët ekzistojnë dhe që duhet të përgatitemi për të dhënë mirë se ardhjen në planetin Tokë. Pra, me sa duket, për arsye të gjitha këtyre fakteve dhe të gjithë studiuesve dhe ufologëve të mbar botës, për ne është e domosdoshme një përgjigje detajuar e forcave politike dhe shërbimeve sekrete të shteteve. Quindi alcuni vertici, si può dire così, sanno che tempo fa sul pianeta Terra c'erano degli esseri evoluti, diciamo, o meglio alieni, vero? Direi proprio di sì, nel senso che ad esempio, non so, all'interno della Chiesa romana c'è Monsignore, perché è scomparso, è morto, poverino, il Monsignor Corrado Balducci, che era la persona che si occupava di questi temi per conto del Vaticano, e lui in una intervista ad un importante giornale italiano, Il Tempo, disse che gli UFO esistono e la Bibbia li conosceva, questo è innegabile. Voglio dire, ci sono all'interno del mondo dei gesuiti, lo stesso padre Gabriel Funes, che è il direttore della Specola Vaticana, che è uno dei gesuiti più potenti in assoluto al mondo, da lui dipendono anche tutti gli studi che si fanno nei due osservatori astronomici che il Vaticano gestisce in Arizona e in Alaska, e lui ha detto in sostanza dobbiamo poi prepararci ad incontrare il nostro fratello alieno, e quindi insomma voglio dire le aperture cominciano a esserci. Io spero che adesso che c'è un Papa gesuita
diciamo, ci sia la possibilità di avere da parte dei vertici delle ulteriori aperture in questo senso, perché ormai diciamo che l'informazione, grazie alla rete, insomma grazie a internet, si diffonde con una velocità che è immediata, nel senso che appena uno mette una notizia in rete, quella è disponibile in tutto il mondo e non è più controllabile come una volta. Quindi prima o poi, secondo me, dovranno dirci qualcosa di più di quello che sanno. Por ka edhe disa studiues të tjerë ufolog, të cilët thonë se prezenca e qenieve të evoluara ka ekzistuar gjithmonë në tokë që nga krijimi i saj. Për këtë arsye, ata po mundohen ta vërtetojnë këtë gjë, ndaj duke seleksionuar të gjitha materialet e gjetura në përuzull, materiale këto që nuk kanë një shpjegim shkencor, kërkojnë të gjejnë rënjët e para të vizitorëve alien. Sipas tyre, pikërisht në Shqipëri mund të gjenden prova të forta të objekteve jo të identifikuara, me një vjetërsi që te kalon edhe vet njerëzimin. Në fakt, për këtë po punon edhe programi Enigma në kërkim të zbulimit të këtij fakti shumë të rëndësishëm, që me siguri do të ndryshojë historinë që ne njohim. Un'ultima domanda. So che non ha informazioni per quanto riguarda questo presunto disco volante che è stato trovato nel nostro paese, che pare che sia vecchio di 35-40 mila anni. Secondo lei, che ne pensa? Potrebbe essere vera una cosa del genere a questo punto o no? Certamente, io penso che possa essere vera, assolutamente, ma per un semplice motivo: che i popoli di tutti i continenti della Terra, di tutti i continenti, voglio dire dall'Australia al Nord America, dal Giappone all'India, al Nord Europa, al Sud America, tutti si raccontano la stessa storia. In sostanza la storia di questi figli delle stelle che sono arrivati qui da altri mondi, che sono arrivati qui, hanno fatto tutta una serie di cose, tra cui anche fare l'uomo, no? Attraverso quella che noi conosciamo ormai come ingegneria genetica, e la Bibbia ne parla chiaramente, e quindi tutti i popoli ci raccontano la stessa storia. Allora o dobbiamo pensare che questi popoli si sono messi tutti d'accordo per raccontarci una bella favoletta, alcuni di questi li hanno pure disegnati, hanno rappresentato gli oggetti volanti, hanno disegnato gli individui con gli scafandri, pensiamo alle civiltà del Nord Africa, quelle pre-sahariane, eccetera. E quindi, insomma, siccome non possiamo credere che tutti questi ci hanno raccontato la stessa favola, beh, io dico che la cosa più normale è dare credito a questi racconti, e quando si trovano appunto, come dire, prove o comunque reperti come questi, beh, bisogna studiarli molto attentamente, perché non si possono più cancellare, non si può far finta di nulla. Bisogna veramente mettersi in testa che tutto ciò che rimanda a civiltà passate, civiltà che arrivano, che potenzialmente sono arrivate da altri mondi, va preso in serissima considerazione. Beh, io faccio questo saluto a voi, al programma Enigma, ovviamente, a Nadir che ha avuto la gentilezza di chiamarmi e mi ha fatto questa bellissima intervista, e ovviamente un carissimo saluto e un abbraccio a tutto il popolo albanese. Chissà, magari speriamo di rivederci in qualche altra occasione. Davvero grazie. Pra sipas mira studiuesve, dëshmit alienve i qejmë kudo në mbar botën, jo vetëm kaq. Në të vërtetë, shumë nga studiuesit pretendojnë se ne nuk kemi gjë tjetër veç se qenie të krijuara në laborator. Por a mund të jetë vërtet kjo? Mundet që raca njerëzore të jetë një hibrid i disa qenieve super të evoluara? Pikërisht për këtë, mbas shumë kërkimeve, gjetëm ndoshta informacionin më të rëndësishëm edhe provën më të tronditëse, pikërisht të kohëve të fundit. Bëhet fjalë për sekuencën e ADN-s. Ndoshta dikujt nga ju i ka rënë rasti të dëgjojë për sekuencën e pondarjen e ADN-s. Një pjesë e saj ne njohim, dhe ajo është 3%. Për pjesën tjetër, 97% mendoje se ishte e pavlefshme, ndaj edhe quhet grabiç, spazatura, pra mbeturin. Një grup studiuesish të projektit Gjenoma Njerëzore, prej vitesh, ishi në kërkim të zbërthimi total të ADN-s. Por pa e pritur, bën zbulimin shkencor më ngjethës, për para të cilit edhe veç shkenca hesht nga tronditja. Ajo 97% ADN-s që mendojnë mbeturin, pra, jo vetëm është shumë e vlefshme, por ata e vërtetuan shkencërisht se është jashtë toksore. Drejtori i projektit është profesor japonez Sam Chang. Ai në një mbledhje shumë të rëndësishme deklaroi se sekuenca jo e kodifikuar e gjenomës së njeriut, që deri tani ishte një mister për ne, ka një origjinë që nuk i përket botës që ne njohim. Profesori Chang
thot se duket sikur qenje super të evoluara kanë përzier 97% të gjeneve të tyre me 3% të gjeneve që gjenden në tokë. Edhe që mbase na kanë programuar dhe në rrisin sikur se dhe bakterjet që në rrisin në përpjastra xhami. Kjo mbjellje mund të ketë ndodhur edhe në miliarda planet të tjerë që kemi përreth, thot ai. Por ne kjo është një çmenduri. Dhe nga ky moment, lindin mira pyetje. Mundet jemi ne klona të inteligencave superiore? Dhe nëse po, përse, për çfarë arsye do të na krijonin ne? Çfarë lloj formash të tjera do kenë krijuar nëpër planetet e tjerë? Çfarë na kanë rezervuar për të ardhmen tonë? Mos ndoshta vallë, erdhi koha ta ambientohemi me idenë se ajo 97% e kodit gjenetik është e atyre zotave që përmenden që kur lindi njerëzimi? Në korrik të vitit 2011, profesorit André Du Bois nga shteti francez ishte dhënë buxhet prej 100.000 eurosh për të analizuar estrat e Napoleon Bonapartit. Mes analizave të detajuara krejt rastësisht, në kafkën e Napoleon Bonapartit u gjet një objekt shumë i vogël. Fillimisht u mendua se ishte diçka që ishte krijuar pas vdekjes së tij, ose ndonjë copës hekuri. Por shumë shpejt në laborator u vure se kishin të bënin me një mikrochip. Rënjët e konfirmimit të këtij zbulimi janë të pakuptueshme për momentin, thot profesor Du Bois. Isha duke bërë një analizë të epifizës për të parë cili ishte shkaku se pse Bonaparti ishte i shkurtër. Dhe kur pash në pjesën e brendshme, preka rastësisht një gungë të vogël. Mora lentën dhe pash këtë gjë, shumë të çuditshme, por mbeta pa fjalë, sepse duke e parë me imtësi vurarese nuk kemi të bëjmë me diçka njerëzore, por me një formë mikrochipi të një teknologjie shumë të lartë, sepse është kaq e vogël, por aq edhe e komplikuar. Sipas disa konspiracionistëve, mikrochipet janë vënë shpesh në trupa të njerëzve të thjeshtë, por nëse ky është me të vërtetë një mikrochip alien, atëherë kemi të bëjmë me një histori botërore të modifikuar nga alienët. Dhe kjo mund të ketë ndodhur jo vetëm me Napoleon Bonapartin, por na bën të mendojmë se kështu ka qenë dhe ndoshta ashtu është akoma sot, duke ndikuar kështu në evenimentet më kryesore të historisë së mbarbotës. Por le të shohim fakte të tjera, sepse astronautët e lashtë kanë vizituar tokën gjithmonë. Në shumë vende gjenden piktura të lashta të bëra nëpër gurë që datojnë rreth 30.000 vite. Në Tibet, shumë kohë më parë, në një vend të humbur u gjet një gur i skalitur me figurat e një alieni mbi një disk fluturues. Një grup i shërbimeve kërkimore të Ish-Bashkimit Sovjetik shkoi në vendin ku ishte gjetur dhe filluan të gërmonin rradh gjithë zonën. U gjetën të tjerë gur të tillë në atë zonë, eksaktësisht 760 copë. Laboratori rus vërtetoi se janë 12.000 vjeçar. Sipas studiuesve ufolog, mendohet se në këtë zonë mund të jetë përplasur një disk fluturues. Quhen disjet e gurve të dropës, Vimana. Një fen indiane 5000 vite më parë shkruan se një objekt i shenjtë i zotave jo vetëm fluturonte në qiell, por edhe lundronte mbi ujë dhe nën ujë. Ja se si përshkruhet në detaj. Shkëlqimi i Karos ndriçonte kaq shumë sa që rrezet e flakës përhapeshin gjithandej. Ishte flakë e kuqe me tym. Ajo fluturonte nën ujë dhe mbi qiell. Ata e quanin Karo me krater avandës. Në kishën e Santa Maria Maggiore, në Rom, gjendet kjo pikturë bërë në vitin 1428 nga Tommaso di Cristoforo Fini, pseudonimi i të cilit është Masolino da Panicale. Kjo pikturë mban akoma sot emrin e Il Miracolo della Nave, Mrekullia e Anijes. Është bërë me urdhër të papës Martino V Colonna. Në vitin 366 para Krishtit, Papa Liboria deklaroi se në ëndrat e tij shikoi një ëngjël, duke i dhënë urdhër të ndërtonte një kishë eksaktësisht në këtë vend, sepse një eveniment i çuditshëm do të verifikohej. E çuditshme, sepse pikërisht në ditën tjetër të nxehtë të muajit gusht, në vendin eksakt u shfaq një re e zezë dhe 10 karo fluturuese në formë disku që vinin përreth. Në pikturën e Flamingut Aer de Gelder me titullin Pagëzimi i Krishtit i vitit 1710, ai rafiguron një disk fluturues me shenjën e Trinitetit dhe një dritë të çuditshme që vjen nga disku. Pse Gelder e pikturoi kaq direkte? Vetë Vatikani vitin e kaluar tha se duhet përgatitemi për kthimin e Zotit në tokë. Për kë Zot e ka fjalën? Për alien apo Zotin e vërtet? Me sa jemi të informuar, Zotin e vërtet askush nuk e ka parë. Atëre, cili është ai që do të vi? Mos valle ka fjalën për atë qenie që na mbolli këtu dhe që erdhi momenti të rishfaqet? Po vazhdojmë të jemi faktet. Fizikanti rus Anatoli Petrovich Aleksandrov, i konsideruar babai nukleares dhe shumë serioz, ishte i pari shkencëtar që tha se objektet fluturuese të paidentifikuara duhet të merreshin seriozisht.
dhe nga i moment u bën përgatitjet e duhura. Bëhet fjalë rreth viteve 60. Kështu në vitin 1977, në momentin e testeve nukleare, një serë gjigande e ndriçueshme u përhap në hapësirë. Një fashikull prej 30 faqesh gjendet në arkivat e ish KGB-s për këtë. Askush nga qindrat dëshmitarë nuk mundi të shpjegonte se si kjo sferë u shfaq dhe u zhduk përsëri. Oficerët po mundoheshin të vijeshin në kontakt me të, por vetëm një ushtar u tregua më i zgjuar. Ai bëri lëvizjet më banale që bën çdo kush nga ne, duke filluar të lëvizte krahët dy herë nga e majta dhe dy herë nga e djatha. Dhe aty ndodhi çudia, sepse sfera në qiell imitoi të njëjtat lëvizje, dy herë majtas dhe dy herë djathtas. Në fashikull nuk ka asnjë zgjidhje të këtij fenomeni. Gjenden vetëm tre hipoteza: fenomen natyral, që shkenca nuk është në gjendje ta shpjegojë, mjet japonez apo amerikan shumë i sofistikuar, ose UFO, pra objekt i pa identifikuar. Viti 2013, më 23 janar të këtij viti, ministri i jashtëm aktual i Rusisë Dmitri Medvedev bëri deklaratën më të diskutueshme të gjitha kohërave. Ky është një lajm bomb jo vetëm për ufologët, por për mbar botën. Ai tha: "Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të hapin dosjet sekrete të UFO-ve, atëherë do ta bëjmë ne, duke i treguar mbar botës të vërtetën." Për sa i përket fakteve të njerëzve, po përmendim vetëm disa prej tyre. Më 30 tetor të vitit 1962, Raimundi Aleluja Mafra, një fëmijë 9 vjeçar nga Brazili, u tregoi të gjithëve file për pesë se si një disk fluturues rrëmbeu babain e tij në oborrin e shtëpisë. Djali i vogël u vënë në kontroll duke menduar se kishte halucinacione, por fakti është se babai i tij nuk u gjend kurrë. Çështja Carlo Diaz është shumë e famshme, sepse është i vetmi njeri në botë që për më shumë se 20 vite ka kontakte me alienët. Sipas një studimi të detajuar nga James Musan, i cili për më shumë se 30 vjet drejton një program të ngjashëm me emisionin ton Enigma, mblodhi të gjitha materialet e Carlos dhe i verifikoi nga ufologët. Shumë e çuditshme, sepse doli se të tërë ufologët e mbar botës thanë se objektet janë të vërteta dhe të paidentifikuara. Zvicerani Billy Meyer është një tjetër nga ata të rrallët që kontakton me qenie të evoluara. Ai ka një arsenal videosh dhe fotografisht të jashtëkësorve. Pjesa dërmuese e videove dhe fotove që gjeni në rrjetin e internetit janë pikërisht të Billit. Ai thotë se këto qenie i dhanë të drejtën për t'i fotografuar, duke u vënë në pozë. Sipas tij, këto disje, shqisat tona nuk mund t'i shohin nëse qeniet nuk duan. Ndaj i thanë Billit i filmonte dhe të shpërndante mesazhin e tyre. Ky është një shkencëtar, quhet David Jacobs. Është profesor i Temple University në Philadelphia dhe dallohet si një njerëz shumë serioz. Ai tha se duhet t'u japim fund këtyre idiotësirave burokratike të forcave politike të shteteve potent që nuk japin deklarata në lidhje me UFO-t, sepse alienat ekzistojnë dhe janë këtu mes nesh. Ata kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë akoma, duke ndjekur një program super të detajuar. Kohët e fundit këto qenie super të evoluara kanë modifikuar biogjenetikën e disa hibridëve, që dal nga dal do të bëjnë modifikimin e të racës njerëzore për një qëllim shumë specifik. Sepse ata një ditë do të dalin hapur duke jetuar së bashku me njerëzit këtu në tokë, dhe takimi final do të realizohet sipas projektit, pra eksaktësisht pas 4 gjeneracioneve. Me sa duket, për bashkëtesën në planetin tokë që në ka bërë një marveshje me skrerëve të shteteve potenë dhe alienve, tani askush nuk mund të bëjt do të më asgjë, as vetë krerët, sepse tashmë vendimi është i prerë dhe definitiv. Që në fëmijëri kam pasur një interes të veçantë për çështjet e misterit, çështjet paranormale. Gjithashtu kam pasur një kuriozitet të veçantë, sidomos në fushën e ufologjisë. Dhe duke filluar që nga viti 2008, jam marrë me studime dhe kërkime në këtë fushë. Besoj se shumica e njerëzve kudo që ndodhen kanë një lloj informacioni, sado të vogël, në lidhje me çështjen e UFO-ve apo jashtëkësorëve. Çdo kush e di që fjala UFO shqiptohet Unidentified Flying Object. Pra është bëhet fjalë për një objekt të pa identifikuar fluturimi. Ka pasur raste të shumta duke filluar që pas luftës dytë botërore. Ka pasur rritjen shtimin në praninë e çështjeve të UFO-ve. Por me zhvillimin e teknologjisë, aksesi drejt këtij informacioni, sidomos me hyrjen e internetit, është bërë i lehtë edhe i lirshëm për çdo njeri kudo që ndodhet.
UFO-t janë një mister i vjetër, një kuriozitet i madh global. Prej vitesh është kështu, e për vitet në vijim, kështu do tjetë. Në fakt, sot çdo kush do t'i bënte pyetje vetes se pse nuk shfaqen hapur UFO-ta ose jashtëkësorët. Por çështja nuk është kjo. Çështja është a kemi ne akses tek informacioni ose tek evidenca që tregojnë dëshminë e gjallë mbi ekzistencën e UFO-ve. Por jo thjesht në kohën ku ne jetojmë. Ekzistenca e tyre është mijëra vjeçare, duke filluar që me lindjen e njerëzimit dhe me lindjen e civilizimeve të para. Dëshmitë kryesore që lidhen me evidencën e jashtëkësorëve janë pikërisht qytetërimet e lashta. Civilizimet janë artefaktet, janë dorëshkrimet e lashta të gjetura dhe mënyra se si ata kanë arritur të ndërtonin struktura megalitike të jashtëzakonshme, që edhe me teknologjinë e kohës tanishme ato do të ishin të pamundura për të realizuar. Por cilat janë faktet që ka hulumtuar Mikel Zavalani në jetën e tij? Cilat vende prekin ato? Dhe ku takohet tangent Shqipëria në udhëtimet e alienëve? Ka me mira fakte, prova, dëshmi që vërtetojnë ekzistencën e jashtëkësorëve, por jo vetëm. Unë këtu mund të demonstroj në disa fotografi. Këtu për shembull shfaqet një pjesë e qytetërimit Puma Punku. Mendohet se është 14.000 vjeçar. Dhe po të vini re me kujdes, këto ndërtimet të japin përshtypjen se janë krijuar nëpërmjet metodave lazer. Po të shikoni këtu ndërthurjen me njëra tjetrën, të japin përshtypjen e një civilizimi goxha të qytetëruar. Të ecim në te këtu të shmojnë gjurmë të civilizimit në Peru dhe në Bolivi, që mendohet se janë 12.000 deri në 14.000 vjeçar. Pra edhe këtu tregohen metodat strukturave megalitike. Këto janë disa metra, edhe në kohën e sotme është tepër e vështirë për t'i ripunuar këto në gjendjen natyre siç janë. Kjo është diçka shumë interesante. Ky quhet mekanizmi Antikitera. Është një mekanizëm tepër i lashtë, 2000 vjeçar, i gjetur në një ishull të Kretës, që e kemi afër në detin e Gjë. Ktu bëhet fjalë për një mekanizëm antik që nëpërmjet lëvizjes së planeteve tregonte astrologjinë e një personi. Pra, është diçka si të thuash një kompjuter i kohëve të lashta. Gjë që për atë kohë askush nuk mund ta mendonte që mund të ekzistonte. Këtu janë statujat Moai që gjendën në ishullin e Pashkës. Këtu janë disa metra, janë struktura megalitike të gdhëndura nga një copë shkëmbi e vetme. Pra është ende mister mënyra se si janë ndërtuar këtu. Këtu paraqitet harta e Piri Reyesit, një general turk i shekullit 16. Në fakt harta është e vitit 1513 dhe këtu tregojnë brigjet e Afrikës, brigjet e Amerikës Jugore dhe brigjet e Antarktidës, që deri në atë kohë nuk ka ekzistuar, pra nuk ishte ende e zbuluar nga konkistadorët ose nga udhëtuesit. Dhe saktësia e kësaj harte është vërtet për të habitur. Është një saktësi maramëndse. Madje kanë shkencëtarët kanë mbivendosur foton aktuale të NASA-s në këtë hartë, edhe ishte një saktësi e konsiderueshme. Kurse këtu paraqitet disa skulptura në formë figurinash të thjeshta të gjendura në Ekuador. Dhe nëse shikojmë me kujdes, këtë duket qartë se paraqesin disa figura jashtëkësorësh ose figura astronautësh. Këtu dallohet qartë helmeta që mbajnë astronautët kur shkojnë dhe vizitojnë planetet tjera. Kurse këtu paraqitet një strukturë metalike prej floriri, e gjendur edhe kjo në Amerikën e Jugut, janë gjurmë të civilizimit Inkas. Këtu paraqitet qartë një strukturë në formë aeroplani, madje shkencëtarët janë munduar të rikrijojnë një model të dhe variantin e këti, por në realitet edhe aji ka qenë në gjendje të fluturoj. Këtu jemi në Egjipt,
më saktë në tempullin e Abydosit, këtu paraqiten dy petroglife dhe në fakt këto mendohet se janë shfaqjet e para të llambave elektrike. Nëse vëmë re me kujdes, tu kemi një strukturë në formë llambe, le të themi, që brenda përmban një gjarpër, por që t'i jepi den dhe që përmban brenda bulbin që ndriçon. Mendohet që këto kanë shërbyer për të mundësuar ndriçimin në sallat e brendshme të piramidave edhe tempujve. Kurse këtu është një gravur, një gdhëndje në shkëmb, që ndodhet në tempullin e Abydosit në Egjipt, ku nëse vëmë re me kujdes, paraqiten disa forma nëndecesh dhe aeroplanësh, që askush nuk mund t'imagjinonte se ekzistonin në Egjiptin 3000 vjeçar para Krishtit. Këtu tregohen disa pllaka sumeriane të gjendura në Babilonin e lashtë dhe këtu poshtë, nëse vëmë re me kujdes, tregohet me ashtu quajtura pema jetës, që në bazë të studimeve të disa autorëve të alienëve të lashtësisë përfaqëson ADN-n ose farën e jetës. Nëse vëmë re me kujdes, në figurat e mbretërve, këtu ka një objekt që përfaqëson një orë dore. Pra edhe këtu dëshmohet për një avancim ose një modernizim të banorëve të asaj epoke. Edhe këtu janë gjurmë të civilizimeve të hershme, por që përdorin strukturat megalitike, shkëmbin që rëndojnë disa dhjetra tonë, nëse vëmë re njeriu nga përmasat arrim ta dallojmë qartë, dhe këto kanë veçantinë që janë të lidhura me njëra tjetër në një formë harmonike, që e bën atë të përballoj tërmetet edhe kataklizmat e ndryshme. Madje gjëja më interesante është se hapësira midis dy shkëmbinjve është aq e vogël sa nuk lejon të futet dot asnjë fletë letre. Këtu paraqitet kalendari aztek, kalendari më mistik i të gjitha kohërave, që njëkohësisht ka vërtetuar se është edhe më i saktë. Këtu tregohet linjat e Nazcës, pikërisht është një nga provat më të forta që pretendojnë për ekzistencën e jashtëkësorëve. Tu paraqitet një shpend, por e veçanta këtyre është sepse janë gdhëndur në tokë dhe mënyra se si janë punuar është vetëm nga lartësia. Pra vetëm një mënyrë që ti mund të shikosh këto është nëpërmjet hapësirës. Në botë ka me mira dhe me milione fakte që tregojnë bi ekzistencën e objekteve të pa identifikuara të këtu durimit ose të quajtura ndryshe UFO. Por në fakt le të kthehemi tek Shqipëria. Edhe në Shqipëri ka me mira raste dhe dëshmi të personave të cilët kanë qenë dëshmitar okular të këtyre objekteve të pa identifikuara. Madje ka pasur edhe raste të alien abduction ose si quhen ndryshe rëmbime të jashtëkësorëve. Po për arsye të ndryshme këta persona nuk e kanë bërë të ditur identitetin e tyre, ndoshta për shkak të frikës ose për shkak të ndikimit që do të ketë në shoqëri. Tani unë do të flas për dokumentet dhe evidencat që kanë të bëjnë me shfaqjen e jashtëkësorëve në Shqipëri. Është interesante sepse historia fillon që me shfaqjen e UFO-ve në ditarin e Mihail Gramenos. Dhe pikërisht kemi të bëjnë me vitin e largët 1907. Në ditarin e Mihail Gramenos është përshkruar në detaje disa kujtime rreth qetës së Qerqis Topullit. Nëse më lejoni unë mund të citoj një paragraf të shkurtër. Mihail Gramenos shkruan: një natë teksa luftarët e Qerqizit kishin ngritur një limer ma një bjeshke të lartë, na fluturoi përpara një objekt shkëlqyes që qëndroi disa minuta pezull në ajër dhe pastaj u zhduk. Ky rast nuk mund të kishte qenë një aeroplan ose një objekt tjetër, për arsye se në atë kohë aeroplanet nuk ishin zhvilluar ende, sidomos në Shqipëri që nuk ishte shpallur as pavarësia për më tepër. Gjithashtu nuk mund të bëhej fjalë për një komet ose një meteor, pasi këtu përshkruhet që ai qëndroi pezull në ajër.
Pra me siguri kemi të bëjmë me rastin e parë historik të një UFO-je në Shqipëri. Rastet tjera kemi në gjithë Shqipërinë, duke filluar nga viti 1963 në Kallamishtës të Tepelenës, ku banorët e fshatit kanë vretur një objekt të zhdritshëm në qiell. Autoritetet shqiptare munduan të qetësojnë popullsinë duke u thënë që ishte një model i ri i forcave ajrore të armatosura. Një rast tjetër është rasti i Cërikut në Elbasan në vitin 1993, kur rreth orës 20 të natës së 12 korikut, në qiellin e Cërikut shfaqet një objekt fluturues i cili qëndron pezull në ajër për disa momente. Lajmi për UFO-n u përhap me shpejtësi në qytet dhe banorët lajmëruan madje edhe forcat e rendit, cilët erdhën me shpejtësi për të qetësuar panikun që ishte shfaqur në banorët e zonës. Ai që mbetet rasti më i famshëm i vizitës së UFO-ve në Shqipëri është ai i qytetit të Roskovecit. Tre dëshmitar okular, një grua e rritur dhe dy fëmijë, por edhe gjithë banorët e qytetit të Roskovecit besojnë se në qytetin e tyre zbriti një objekt i paidentifikuar, të cilin ata e quajnë UFO. Tre radhë të zinj të fotografuar që sipas banorëve qenë të nxehtë dhe një ditë pas zbritjes ishin dëshmia e madhe e objektit që preku tokën dhe në një fragment sekondash bëri që zona përreth sipas dëshmitarëve të ndriçojë. Errësoi në moment dhe më pas të përfshihej nga një erë fort dhe e ftohtë. Një nga gratë, e quajtur Sherife Kola, ka mundur të dëgjojë vetëm zhurmën dhe të vërë errësirën që krijuan ato momente. Një pjesë e mirë thonë që kanë parë të nesërmen shenjat e lëna në asfalt, ndërsa tregojnë se petalet e trëndafilit ishin djegur kur i kishin vënë bihirin e lënë nga objekti, nëse ka qenë një i tillë. Gjithçka më sa mbajmënd banorët kanë ngjarë më 4 maj, rreth orës 19 të asaj dite. Rast tjetër është pikërisht dëshmia e rojes bregdetare Admir Jemishaj, i datës 6 mars 2007, i cili ishte në krye të detyrës dhe po patrullonte. Ai ka vëzhguar një objekt që shfaqte herë ngjyrë jeshile, herë ngjyrë të kuqe, herë blu, i cili ka qëndruar pezull në ajër për disa minuta. Rast tjetër i interesant është dëshmia e katër gjaktarëve një natë para Krishtlindjeve të vitit 2008 në Elbasan, kur katër gjaktarë kanë vërë një dritë që u shfaq në qiell, edhe befas motori i makinës së tyre pushoi pra u fik. Madje një njeri 25 vjeçar donte të gjuante të shtinte me pushkë drejtim të objektit pa identifikuar fluturues, por jati nuk e kishte lejuar. Një dëshmi tjetër interesante është ajo e disa peshkatarve në gjirin e Dafinës në Karaburun të Vlorës, të cilët natën e 21 korikut të 2009-ës pan disa drita që u shfaqën nga deti dhe qëndruan pezull në ajër për disa momente, vetëm për të zhdukur pak çast më vonë. Madje edhe në Tiranë kemi pasur dëshmi të shfaqjes së UFO-ve, pikërisht në Parku Rinia në mesnatën e 6 dhe 7 gushtit të vitit 2010. Disa të rinj, madje edhe një grua, kanë filmuar me kamera amatore ato që dukeshin si tre drita të shkëputura nga njëra tjetra dhe që lëvizin në një formë të papërcaktuar. Kemi edhe një rast tjetër që na vjen pikërisht nga vendi fqinj ynë Kosova, është një person banues i fshatit Suarek, komunës Suarek, i cili duke shkrepur disa fotografi rastësore të autostradës Morin Mendar, pasi është kthyer në shtëpi, ka hapur kompjuterin dhe ka vënë re që në qiell kishte një objekt të paidentifikuar. Atëherë, çfarë ngelet për të thënë pas gjithë këtyre fakteve? Cilat janë dyshimet që mbeten në mendje dhe pikpyetjet që krijohen? Faktet që dëshmojnë ekzistencën e ashtoksorëve janë vërtet të shumta. Dhe çështja që ngrihet nuk është më a ekzistojnë apo jo. Çështja është se si ata vinë këtu, se çfarë mjeti përdorin për të ardhur deri këtu, se çfarë lloji energjie përdorin. Unë nuk jam në dini të arsyes pse shtetet i mbajnë ende të fshehura dokumentet zyrtare që demonstrojnë ekzistencën e ashtoksorëve, por jam i bindur që sikur 1% e këtyre provave të bëheshin publike dhe të shfaqeshin kudo hapur nëpër media, kjo do të rrëzonte gjithë rrjedhën e historisë së njerëzimit. Madje ne kemi fakte bindëse dhe prova zyrtare të qeverisë amerikane e cila ka realizuar kontakte të drejtë për drejta me jashtëtokësorë. E para që mendohet se ka ndodhur është pikërisht incidenti i Roswellit, në cilin një objekt jashtëtokësor ka rënë në New Mexico në vitin 1947, në cilin janë gjetur edhe trupa jashtëtokësorës. Në incidentin e Roswellit ka dëshmi se janë gjetur 4 trupa ku forma alienësh, cilët kishin vdekur mbas përplasjes me tokën, por mendohet se njëri prej tyre ka arritur të mbijetojë. Dhe ai ka jetuar madje pikërisht deri në vitin 1952,
u shmbajtur në izolim nga qeveria amerikane në mënyrë të fshehtë, në bazat nëntokësore të Dulçës ose në zonën 51 aty dhe ku u morën në pyetje. Gjithashtu në një raport të FBI-s në vitin 1947 përshkruhet se diset janë vërejtur në Mexico City, New Orleans, Philadelphia, New York, Boston, Paris, Milan, Bologna, Jugoslavi dhe gjithashtu edhe në Shqipëri. Ky raport është mjaft i rëndësishëm duke njohur edhe seriozitetin e punës së FBI-s, e cila cilësohet si agjencia më e madhe dhe më e fortë në botë. Gjithashtu ekzistojnë dëshmi që tregojnë se vetë presidenti Eisenhower ka mbajtur një takim të fshehtë me njërin prej këtyre jashtëkësorëve. Dhe pikërisht në vitin 1954, ata kanë bërë një marrëveshje të fshehtë që është quajtur pikërisht programi i exchange-it SERPO, domethënë shkëmbimi i personave nga toka dhe ardhjen e jashtëkësorëve. Por kjo gjë është realizuar disa vjet më vonë, në vitin 1964, ku 12 persona të përzgjedhur nga ushtria, të cilët u janë nënshtruar testeve të rrepta fizike, ata janë përgatitur për të çuar në një planet jashtëkësor. Dhe bëhet fjalë për një planet në hyjsin Zeta Reticuli, që është rreth 39 vite dritë larg. Grupi prej 12 personash udhtoi drejt hyjsis Zeta Reticuli për në planetin jashtëkësor, duke u thuar për një periudhë prej 9 muajsh, në një distancë 39 vite dritë larg. Pra në qoftë se ne do të udhthoni me shpejtësinë e dritës, do na duhet 39 vjet ta përshkonim këtë gjatësi. Por ata e kanë kryer thjesht për 9 muaj, që demonstron që anija kozmike ishte aftë të tejkalonte shpejtësinë e dritës, duke u thuar me një shpejtësi të jashtëzakonshme për përfitimin njerëzor. Ky grup që u nis në vitin 1964 drejt planetit të mistershëm jashtëkësor, qëndroi aty për një periudhë prej 14 vitesh. Mendohet se 8 prej tyre u rikthyen përsëri në tokë në vitin 1978. Dy vdiqën për pasoj të komplikacioneve për shkak të udhëtimit, kurse dy të tjerë qëndruan aty dhe mendohet që edhe sot e kësaj dite ata vazhdojnë të jetojnë në këtë planet. Të gjitha këto që ndoqet janë legjenda dhe gojdëna, por mbi të gjitha janë informacione. Ato dal nga dal ushqejnë memorien, duke hapur derën e një tjetër dimensioni. Natën e mirë!